Ti s'di që do më thonë ti është artist. Shikua dhe qa do thoje, edhe ato se. Po se dy gjuat shoshen të më thëriste plaka, apo ja? E di edhe të është do vitë në kanalizoj të më. Apo ja? Sa keshë ja të atë termë. Jo, jo, kishë qetë, kishë qetë. Kjo nuk qohet parashikim, kjo do të thotë që jeni të liga. Jo do të thotë që jeni të liga, kuptoni do të? Ti jesi ato plakët e qia. Që e dëgjuat që tha. Je një plakë keqe. E dëgjuat që tha. O plakë keqe. Ta them pra. E dinit që nuk duhet të thënë. Plakë keqe. Je një plakë keqe. Jeni thjesht të liga, goca. Nuk është se parashikoni, jeni thjesht të liga. Kaq. Bravo. Fantastike të shumë. Po ti qatë dojqë floti? Qatë dojqë flot? Qatë dojqë flot? Shkom pëso me foli. O pervers. Ik, largoh. Shqip gratë dhe thuj kush duhet të masturbohet nga to. Ah, bravo. Pervers i ndyrë. Ti e ke kompleks masturbimi, zdi qatë të tonë. Po i ikmër. E ke kompleks ti masturbimi. Ikmër. E ke kompleks. Jo, ti e shkry dhe të shumë, nuk e ke kompleks. Ozo, ti në debatën si për u thunjë njës vesh koma sërbohu. Se ti se ke kompleks. Ti të duket një gjë e mirë. Se kam, se e mirë dhe njërzore. E gjë e keqe. Po ikmër. Ikmër grisu të tja. I cop gjoje, mos më drejton më fjallën, se zdu me të pa më sërratë. I cop gjoje, e hangësha gjënë. Një cop gjoje je. E hangësh. Je një cop gjoje. E hangësh e lyfshturit. Kaq. E hangësh e lyfshturit. Je një cop gjoje. E hëngsh e lyfturit. Edhe je gabimisht këtu, se qa boti këtu e ti ke nejt me durë në durë gjithë bigun me. Ti ke nejt me durë në durë gjithë bigun, qa do t'i këtu me? Qa do t'i këtu me? O koktull. O koktull. Ikla is on fire, do me kap një prime. Ke nejt femër tjetër, në ngru tjetër me përdojnë në shpit. Do me kap një situatë të zemra, ikteshi, hajde. Hajde, ullu pi kafën aty edhe... Chill, hajde. Pervers. Je një pervers. Denigrus. E doj që kartën me hejtë me Romeo. E shëmtuar. Ti s'ke bërë asë gjë këtu në shpi. Asë gjë. Je njëri shëmtuar. Asë edhe një gjë. Dhe ke fotulla, ku unë të pretendosh nuk e di se qëfar. Asë. Ti je njëri shëmtuar. Të pretendosh që je shefi shqiptarve, që je shefi shpis. Ti je njëri shëmtuar. Që ti ishe i pari që dilje në kudionë. Qetso, të dilje si... Qetso, ma bën masazhin. Un kam të dashur, un kam burr imagjinar. Ti që merresh me burrat e të tjerë. Ashtu që, jo, ti që merresh me familjet e tona, do merremi edhe ne me ty. Ik, mbështill veten, zhubrosu edhe zhduku. Zhduk mos hysh. Në çon se s'pëlqen Egla, ja ku ke derën e kuqe, zhduku vet. Pasteje. Hop. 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 It's your birthday. Oba. Oh.